do të realizojmë një lidhje përmes telefonit me gazetaren Sara Andaliu, me që edhe për shkak të kushteve tash që janë krijuar në veri të vendit, është vështirë të jetë lidhje me zë dhe figurë. Mirë po do të marrim vlerësimet e saj si dhe për situatën atje përmes kësaj lidhje me telefon. Përshëndetje Sara, si është situata aktualisht? Përshëndetje për privatin e studit dhe gjithë shikuesi që po na ndjekin, fillimisht ju kërkoj falje që po detyrohem të paraqitemi në këtë mënyrë për shkak kushteve siç e pas. Përkaq ne gjendemi këtu në komunën e Zveçanit, përkatësisht rreth 100 metra larg objektit të komunës kryesore të Zveçanit, ku gjatë pasdites është në këtë komunë pra është ndezur alarmi, ku disa qytetarë kërb lokal janë ndezur afër objektit të komunës për të ndaluar hyrjen e kryetarit të sapo zgjedhur të kësaj komune. Ne këtu kemi parë forca të shtuara të policisë së Kosovës, cilët janë duke mbajtur ndërveçësinë në këtë pjesë, të njëjtët janë parë me armë të gjata, po ashtu kanë edhe maska për të parandaluar gazin locjellës, pasi para disa minutash është hedhur gazi locjellës në afër qytetarëve ku janë mbledhur para objektit të komunës, pra të objektit kryesor të komunës, ndërkësh në mediat nuk po lejohemi të shkojmë deri atje me kërkesë të zyrtarëve policor, kjo për shkak të pasigurisë që është për momentin. Pra këtu afër nesh kemi edhe fatues të iniciativës qytetare, pra fatues serb, të cilët në anë rastit të vizitojnë me njërin prej tyre dhe njëti tha se serbët të cilët janë mbledhur aty nuk është se po bëjnë ndonjë gjë tragjike, por po mbrojnë të drejtat të tyre dhe se sipas ti, zyrtarët policisë së Kosovës ja kanë drejtuar armë të gjata në drejtim të tyre dhe se kanë hedhur gazë locjellës në drejtim të tyre, kundër ta ka qenë edhe një grua shtatën e cila ka kërkuar edhe tretman mjekësor dhe po ashtu ne kemi parë edhe disa autoambulanca të cilët ka shkuar në drejtim të objektit të komunës ku janë mbledhur edhe qytetarët. Për momentin, këtu janë ato se çka na i tha përvaçuesi i iniciativës qytetare. Për momentin është situatë qetë, mirë po herë pas here po ka gjuajtje të gazit social dhe se jemi duke përcjellur nga afër gjithë situatës që po zhvillohet këtu. Naim? Po, Sara, po, themi, pjesat e objekti komunës, po vazhdojnë të qëndrojnë policia, me siguri, ka ju mbrenda kryetari, çfarë ndodhë mbrenda? Në fakt, si që teka, nuk po lejohemi të afrohemi të objekti dhe nuk po kemi mundësi të shohim gjithë çka se çfarë po ndodh aty. Për postimet që po del, her pas here për shkak të gazit social, atje janë duke qëndruar dhe disa zyrtarë policor, po ashtu kemi parë edhe dy vetura të zyrtarëve policor të cilëve u janë pyer gjamat. Nuk që nuk ka, fatmirësisht nuk është se ka të lënduar, është fjala për qytetarët policor, po ashtu edhe për të tjerë qytetarë. Kemi parë dhe disa qytetarë serb lokal që kanë ardhur këtu afër, ku përqendrojmë ne mediat si që te ka rrët 100 metra larg objektit dhe kemi parë se të njëjtët u janë skuqur fytyra dhe po i dalin lot nga sytë sigurisht për shkak të gazit locjellës. Po në përgjithësi për momentin është qetë situata. Mirë Sara, faleminderit shumë për këto informacione, pra në një kohë reale tek sa vazhdojnë të jenë zhvillimet dhe tensionet në këtë pjesë të vendit, do të vazhdojmë të lidhemi vetëm po. Edhe diçka se harova ta cek, po shohim edhe zyrtar të Kforit dhe të Ulik, të cilët po përcjellin gjendjen nga për dy. Si po janë realisht veprimet e tyre, pra, vetëm po e vëzhgojnë kështu situatën apo ka diçka më konkrete, pra? Asgjë konkrete, vetëm po e vëzhgojnë situatën me veturat e tyre, nuk vetëm po vijnë rreth e rrotull kësaj pjese, kësaj zone afër objektit të komunës. Të njëjtit nuk është se kemi parë që kanë dalë nga veturat ose po marrin ndonjë veprim konkret, përveç se janë brenda veturave të tyre dhe po përcjellin situatën. Mirë Sara, faleminderit shumë, njëkohësisht të keni kujdes edhe ju si gazetar, me që dihet pra që në raste të tilla shpesh
nuk ofrohet siguria mjaftueshme për ta, edhe për gazetarët edhe për kameramanët, dhe absolutisht pra duke raportuar, por duke edhe pasur kujdes me që veprimet të tila në kësë rrethonash shpesh mund të jenë edhe të paparashikueshme. Prandaj faleminderit, fillimisht për këtë lidhje të parë, më pastaj do të lidhemi sërish me kujdesin që duhet treguar gjithsesi. Ishin drejt për drejtë ndërruar shikues me gazetaren Saranda Aliu, e cila ndodhet, siç kanë njoftuar, pra 100 metra larg objektit të komunës së Zveçanit, për shkak se nuk lejohen më afër të ofrohen mediat dhe atë që vazhdojnë të jenë të pozicionuar zyrtar të policisë kos